arsye se ato janë shumë të edukuar, shumë të mirë, pavarësisht se mund të kenë probleme njëri me tjetrin, por mendoj që ato është futja e personave të tretë, siç ishte në rastin konkret e babait ish burit të Ylkës, Gjergjit, që ndoshta ndodhi kjo, se po mos kishte qenë në atë momente në obor, nuk do kishte ndodhur asnjë gjë. Neve sot ishim shumë të qetë dhe çdo gjë do kishte shkuar smooth, e qetë, e bukur, secili do kishte marrë pjesën e vet. Qartë, po prej sa kohësh ka nisur zyrtarisht procesi i divorcit, pra procedurat e divorcit? Procedurat e divorcit mendoj që kanë filluar në gusht të vitit 2021. Më fal. Problemet kanë filluar në 2021-shin, procedurat e divorcit duhet të kenë bërë në gusht të vitit të kaluar, 2023-shit, që janë filluar negociatat me avokatën me kështu. Po, është shoqëruar me përplasje verbale më herët proces? Jo, absolutisht fare, biles edhe të them me ndërgjegjen time që dhe shoqërimin që kanë tashi të dy palët ose princi i kanë filluar gjithçka. Procesi ka mos e 2 vjet që ka filluar. Procesi juridik mund ketë rreth 1 vit, po procesi midis një palve, se kanë etur 1 vit pa folur, kanë etur jashtur, jo po do puqemi, si që dollin dhe gjithë qiftet në gjithë botën. Faza e krizës. Faza e krizës. Nuk u ka përcyer. Jo, kriza nuk është ka përcyer, nuk mendoj që dojtë ka përcyer, por ka shkuar duke thelluar, dhe tani kanë përfunduar drejtim të divorcit, por përderisa të dali vendimi shtetëror dhe gjykatat dhe gjithçka, është mirë që ne të marrim një heshtje të në mënyrë marë aristokrate, duke e vendosur të dy palët, jo t'i vendosim të dy palët në gjykatë, t'i bëjmë gjykim publik. Ajo koha gjykimin publik neve duhet të hiki nga botë kuptimin shqiptar. Qofte njërën, qofte tjerën, pa kërënsi ka kush e ka gabimin. Ato janë prindër të një fëmije që është angel. Është ndoshta gjëja më e mirë që neve ndoshta si mbretëror kemi. Mbretëshën Gjeraldin, duam neve ne do ta respektojmë dhe nënën dhe babain e Gjeraldinës pas 20 vjetës, pas 30 vjetës. Kjo është një ide, pavarësisht se çfarë ndodh sot. Sot ato mund ndodhin, mas jave mund të bëhen miq prap, se do ta kalojnë tani gjithë ato gjërat nuk munden. Prandaj është e pamundur që të kemi ofendime. E do t'i kërkoja dhe vetë media, se edhe të gjithë shka, ju lutem vetëm lajmin, mos, kjo është si dhe mos gjukimet në rritet sociale bën si në kohën e neuronit. Pa diskutim. Ju thatë që besoni se shumë shpejt do të normalizohet situata mes Prinz Lekës dhe zonjës Zaharia. Ju, apo edhe personat të tjerë, keni tentuar të bëni atë ndërmjetësimin pozitiv. Apo sa ko është vendimi gjykatës për të dyja palët për urdhër mbrojtje, nuk e shini të arsyeshme? Jo, se nuk e shofë arsyeshme. Çdo njeri që ka dëshirë të bëjë diçka të mirë, e ka të arsyeshme veprimin pozitiv të mirë, e mirësi. Mirësia nuk ka arsye, duhet bëhet. Të gjithë shka që kanë njerëzit mundësi ta bëjnë, le ta bëjnë për diçka të tjetër. Unë di të them vetëm diçka. Si princi, si Elia, Elia ishte dhe presidente e fondacionit në Nëna Gjeraldin. Ne kemi bërë mbi 100 aktivitete së bashku. Fondacioni që ka kryer sidomos në zonën e Matit, për arsye se mbreti Zog vjen nga zona Matit, ne kemi ratër medi, kemi bërë 6 shtëpia, kemi quar të gjithë fëmijëve, lule, këpuc, shtëpia kemi ndërtuar aktivitetet të pafundët ta që janë, por princi, dhe gjithë aktivitetet që kemi bërë, thotë të lutem mos i publikoni, ju lutem mos i publikoni, për arsye se edukata, thotë ne duhet të bëjmë, por në qose ne e publikojmë të mirën, nuk ka më vlerë e mira. Kjo është bukuria e princit. Edhe sot, kur po lexoja në komentet e rrjetit... Nja Ilja ishte në krye të fondacionit, por nuk është po. Po, apo Ilja është ende? Ka qenë për herë në krye të fondacionit. Edhe ka është, unë nuk di tash a është sësht, së të mosë se këto kanë ndodhur. U bën 3 muaj që kanë filluar ndarit, po fondacioni është akoma sot në Nëna Gjeraldin dhe ka një dispozicion shumë të fuqishëm fondesh që kemi ndihmë nga
të tjerët. E qartë. E kam dhe një pyetje të fundit të zoti Bakalli, pasi diskutohet të shumë. Duke qenë se janë në proces divorci, është bërë me dije që ka dhe një marveshje për mes avokatëve mbrojtës, pra në momentin që do të zidhin martesën e tyre. A ka pak najsira nga ana e zonjës Elia Zaharia sa i përket pronave që mund të marrë në momentin e zidhjes e martesës ose jo? Është një pyetje që takon Elis. Personisht mendoj që jo. Pra sipas dijenis tuaj. Sipas dijenis tuaj. Është çështje që është zgjidhur me mirë kuptim të dyja palëve? Po mendoj që po. Mendoj që po, është zgjidhur në mënyrën midis dy palëve. Edhe është një biles i di dhe e kam lexuar dhe ato kushtet mi kanë prur. Është diçka shumë normal dhe shumë komode për të jetuar jetë pjesën e mbetur të jetës. Gjithçka dhe duhet të... Kush e ka bërë këtë vlerësim? Që pjesa që do t'i jepet është... Vetë. Është për të përmbushur standardin, pra për të mos të ndryshuar standardin e jetesës që ka prej vitesh. Është vetë që e ka kërkuar që dua këte. Edhe po, pa tjetër. Donë 108 metra, 300 metra. E qartë. Donë ka ishtë, dy fishin ka përnuar princi t'japi. E qartë. Vetëm që të çdo gjë të shkojë smooth. Do zgjidhet me mirëkuptim. Por edhe po them që çdo gjë do zgjidhet me mirëkuptim. Jam shumë i bindur në këtë se besoj ke Elia, besoj edhe ke princi. Janë të dy njerëz shumë të mrekullueshëm. Sidomos unë po flas nga ana princit, që unë nuk kam parë sot në botë një njeri më të sakt se personi që ne po diskutojmë në fjalë. Është një djalë shumë i edukuar. Tani ne mund të themi se ka thonë që ti s'ke shkollë. Tash të gjithë e mu groja kurzimin edhe ju. I kemi të gjithë këto pa diskutim. Ne shqiptarët jemi. Ne duket në fakt të divorci, zgjidhja e martesës të jetë përjetime nga më të fortat edhe... Nuk mundemi ta përballojmë neve humbjen, për arsye jo vetëm në shqiptarët, por ne të flasim me psikologji, është në gjithë botën është e njëjtë. Ne kemi raste kur ndahen princa e princesha në botë, ose presidenta, ose njërës republikan, ku shdo që e njërës famoz, që shkojnë në përgjukata, shkojnë në përzien, bëhen dhe bëhen objekti i gazetave rozë dhe gjithka është mëse normal, kjo është një proces normal, që dy njërës intelektual do të duhet të studiojnë, duhet të vlerësojnë, dhe që mos të përsëritet më. Kjo është ideja. Një proces normal sa ishte brenda katër mureve, po video janë nga doli. Personalisht mendoj që fajn e videos është personalisht që nuk ka lidhja akoma se shteti po bën gjoja një. Po, është në proces e timi nga më po. Po personalisht është prokuroria, ne jemi, më digjo, ne jetojmë në një vënd që quhet Shqipëri që shumë e vogël. Una isha në Romë kur ndodhi, biles kam ulëtuar të nesë, me datë në 6 kam qenë në Tiranë, me datë dhe në 5 isha me zonjën time në Romë, duke punuar nga zyra Romës, dhe kur erda në Tiranë, dhe neve shqiptarët nga prokuroria, ose nga spaku, dim që dy afrë para se do arestohet Sali Berisha. Nga e del kjo njoftim? Pra, dyshime tuaj a shkojnë për organin akuzës? 100% prokuroria. Është paktën video është dërzuar në USB në zarf të mbyllur. Tek policia, por nuk dyshoni tek policia. Nuk mendoj policia. Policia ka quar brenda 24 orë me datën duke kaluar nga data 5 e mbas ditës në 6 në prokurori dhe zarfi është hapur në prokurori dhe aty çdo gjë ka dalë. Tash mund ta ketë quar edhe zarfin e hapur, ne nuk e dim. Do të jetë pjesë e hetimeve dhe do ta mësojmë zyrtarisht. Pjesë e hetimeve, po unë mendoj që nuk kanë pasur asnjëherë pal, as princi, as Elia që kjo video të publikohet në media, të bëhet kaq. Nuk ma mendoj unë që është në favorin e princit, mendoj që nuk është në favorin e Elis prap, pra syrë kjo të regon që as një rastjeri nuk ka kanë zirë. Kjo është zirë nga personat të tretë, persona që kanë pasur mundësi të, por që unë mendoj që edhe ato që e kanë zirë nuk kanë menduar së të bëhet ka shumë viralje. Është pa mundur. S'kanë menduar pasojat. Absolutisht është, por kjo gjithë gjë ka anë në vetë pozitive, anë vetë pozitive është sot Shqipëria është nën të rysninë se pas ka me gjimen një princë, dhe kjo është diçka shumë pozitive. O duhet të ndodhë se kjo video skandal që të mësoj? Është e pa mundur që të mendoni në këte loj logike, por po të shikojmë në këndvështimin filosofik në bot,
ne mund të shohim rastin e Paris Hilton që duhet bëj video që të njihet, që ishte trashëgimtarja më e pasur e botës, por që duhet patjetër diçka, një shtys, qoftë pozitive, qoftë negative që ti ta arrish